O, kam qenë e pare që kam thënë, o, gast, lutëm, mos u bëj që të përdorin si meri. A shuën do e bo? Aja, kam thënë, unë e pare dhe këto u qunë, o, pëse se kemi përdorin, se keni marë sërëzit gjëra që thotë të meri. E keni trajtuar shumë? Tani e vërdeta, gazit është thjesht që e ka dash marë në këtë pikën, që me ullëte dhe me mu kapë me mu. Kaq, e vërdeta. Pikë më bedi, e ka pasë me ate a ishtu fjetë gjumë dhe dori dhe nga të preferumit, ka thënë, kjo është mashkulli i preferumit, po kape me këte. Dhe mirë ka bo, s'ka problem, se pjesë e lojës është. Por, mos të rejë për gjonë që i themun. A kupton? Mos të gënjejë për gjera që i themun, i kam dhe me ki pas kam thënë. Gjitha to, po themi ofendime, ne i kena bo mrapa, mas i është zgaflu komplet situata. Kështu që... Po mos i thuj më besë pre. Deri disa kështë. Ta që ja kam dru. Gazë rena. Më mirë, më bukur. Gazë rena është më bukur, edhe shkodronë që. Me disa... Pa renë, por në shumë renë, ulla. Kurse ajo gjë që kam folë aty në... Kure aty që e thënë falë, në qako ke dhomë rëfimeve për hejdin, që i thash shikimin e të vaftoj shikimin, unë a dim që gëllate kena bo aty në dhomë të rëfime? Pa shumë. E dim dhe pranej, se kur e thash unë aty, ja boni kjo, ja boni. A i dyshon në koma që unë du mi prishta. Pasta i e mori dhe... A i shë aqë i deshëm. Pa leja të shimë, mama. A shë i deshëm. Mu vetë se bidu se zdoshe me komentu fare. Po gjithë se si, po dhe duhet mash pak të lejnë të rinë me njëri tjetër. Por që do bëjnë një ndryshim të vogër. Po të rinë me njëri tjetër, se do dalë sunë pas taj. Jo, u zbohet fjallë, më jo morë, po i thashë shumë, bëtë se bjetë. Ti i thashë bëtë, më së venë fare në sikles, se kam një gjutë sa gjonë, i thashë që nuk më takojnë. Se i të gjovëm, se atë dialogën që kanë bëha ty. Se di. Nuk e di shpirt. Pytë ata. A dialogu që doli sot në ty, që është bote arena, dialogu që doli sot, unë nuk e dija. Unë i të të shekam pa. Pëse të thë gundështarin tim? Dhe më pyten. Dhe ti si nga ana ime. A ty më pyten, dhe thash për Zotën se di. Dhe se di e më të mamë, se të qatë them për i gjo që se di. Nuk isha para të. Jo isha unë, po kam përqenë në tjetë më të mamë. Do kem qenë aty se pranejnë tjere. Edhe thash nuk e di për Zotën se dhe dole e ashtë. Kur dole e ashtë, e një gjova nga tjerë. Edhe thash, dhe gjenë një moment që t'ja them bacit, se të shi e kupton t'ju. Edhe gjeda i moment, dhe thash, i thash, hajde i rrë bacit një gjo. Se kam një gjutë sa lafi, thash, një gjo. Unë i thash, zdo më bosh këmëtarë për asë i gjo. Ti i thash, skep se vjesh farë në pozit. Zgjith që të bësh, për mu s'ka problem. Thuj që t'dush, zio me mu, për që t'dush, mos në fol, nuk ngell hatri farë, i kam thonë. Farë, ja, mere bacin pyte. Bëjt që të dush, vetë të në ti mos u venë sikletë. Se s'ka pëse vjetë sikletë e, të shi atë e ka paramet, pa tjetër. Dhe në qëse e pysin, se ajo bërë një shumë një gjitha përgjigje sot, mos t'jep të dhe sot përgjigje? Po, e dha pas e dhe gjojt i gjithë. Pas e dhe gjojt i gjithë, po, se, tharë. Se ajo që tha Albi, nuk që e pa vërtet. Se normali që e donë atë, po nësha loja që bëjoni i duket ma interesante. Po, s'ka në gjokë jo. Së është në i mëkat i modhë. Por që, për mu, ajo vajzë rrënë të njëtjen respekt nga unë dhe ka që asë një gjithë, s'ka më asë një loj këshu. Por që i s'du të mi dhonë kësa i më betë. Eglis. Po mi dha më betë se e ka fillu debatin kjo sot me te. E më tha s'doj japë më tha. E mbylla. Si më të rrësha për kua jo të shumë? Dhe që ajo zhjetë me te, kërri në afer, dhe shi e më manë atë. Që është afru dhe kjo tjetra, urdhoshive të reshën. E më thotë mësë jena bashkë. Më këto që si kanë thënë njëna tjetërës më burit. Tani këta kujtojnë se neve jena dobët dhe ata janë të fortë, por neve do t'i shkatrojnë. Në t'i heqim ala, shuko është gazi, e i gla, fiks pesja. Le ma Romin për mund duke t'i pa sens këtë drejtim. Shuko është gazi, e i gla, i nisa, Romeo dhe meritoni mungon janë pesja që më kanë dalë muat natë për balë. Të krevati, vitë që më kanë bëha muat nata për jo? Më kanë një të krevati, Romeo më thotë se me ta, orë t'i si e me ta, ma Romeo. A i s'manë fare që ndrim, fare.
S'ka strategji fare. Nuk man fare që ndrimë bërë ideot, si. Që i ka ndalë kundër. Nuk e di pse nuk man që ndrimë kë njëri. Më thote mu, ke pas debati me gazin dhe si majte që ndrimë. Që ishte gjërë që sharake. Ti që se shtanë. A qa nuk thotë për Ilnisën dhe prapë vështonë të rejë aty. Ilnisa e kupton që unë e kam lëshu kre.